Me 114 lindje më pak, është mbyllur 2019 në maternitetin e Firit. Në 2019 janë regjistruar 1324 lindje, ndërkohë në 2018 ka patur 1438. Sipas statistikave, çdo muaj kanë lindur rreth 100 fëmijë, por po të krahasojmë me të njëjtën periudhë me vitin 2018, janë shënuar 15 deri në 20% më pak lindje. Sipas mjekes, obstetër ginekologe në maternitetin e Fierit, Teuta Mone, shkaqet e rënjes së lindjeve kanë të bëjnë me emigrimin e çifteve të reja dhe planifikimi familjar. Gjithmonë dhe më shumë, çiftet duan një deri në dy fëmijë. Në maternitetin e Fierit, lindjet e vitit 2019 janë rreth 1324 lindje. Në krahasim me vitin 2018, ka rreth 114 lindje më pak, pra në 2018 ka rreth 1438 lindje. Shkaqet e që lindjet janë pak, nuk do të thotë se neve nuk i kemi kushte. Kushtet në maternitetin e Fierit janë shumë të mira, por ndoshta ndikojnë emigracioni çifteve të reja, planifikimi familjar, edhe shkaqe të tjera. Një faktor i rëndësishëm i uljes së numrit të lindjeve është gjendja ekonomike. Ndërkohë, fëmija e parë që erdhi në jetë për vitin 2020 në maternitetin e Fierit është një djalë i cili quhet Ferjan, i një çifti nga Patosi.